Pasi i akuzoj kërëministrin Rama se edhe në këto zjedhje po kandidon persona me rekorde kriminale. Kreu i demokratve Lur Basha ka kërkuar nga shtetet e bashkuara dhe bashkimi e Europian, që të flasin prerazi tani për këtë qështje dhe jo pas 25 prillet. Në listën e Parti Socialiste në Komisionin Qëndror të Zgjedhjeve ka pra persona me rekordet zeza kriminale, përfajsuas dhe bost të krimit organizuar. është fare e qartë dhe unë pres që Europa dhe shtetet e bashkuarat Amerikës të flasin qartë dhe prerë për këtë sot, jo pas zgjedhjeve. Gjatë forumit perspektivat për një të ardhë me Europianet të vendit, ku morën pjesë personalitetet të politikës Gjermane dhe asaj Austriake. Në kryet e listës së prioriteteve si krye minister, bashar ndarjen e politikës nga krimi dhe vijimin e reformës në drejtësi. Prioriteti imi parë dhe i qeverisë ardhëshme është ndarja e krimit nga politika, zbatimi rali ligjit të dekriminalizimit, zgjidhja e duarve të drejtësis, avancimi deri në fundi reformës në drejtësi, me duart larg nga partitë politike. 25 prillin tha se nuk eshe thjesht si një datë zjedhjesh, por luft për demokracin që nisë me sundimin e ligjet. Ne duham të nisim një luft të vërtet dhe një përpjek e komptare të vërtet kundër korupcionit dhe krimit organizuar, si dhe trafikimit narkotikve. Kjo nuk kanë dodhur gjatë 8 viteve të shkuara. Ndimes në përmbushjen e aspiratas Europiane të Shqipris në bëhe, Basha u shprej se mund të jap edhe një parti socialiste në opozit e reformuar e qliruar nga kthetrat e krimit organizuar që sot diktojnë edhe listën e kandidatve të tyre, shpresoj të jetë një partnere dhe voqme në rrugën e integrimit e Europian. Kure Demokrati tha se nesër në qeveri do të ishtri dorën e bashkëpunimit socialistëve për shdo konsensus dhe kompromis në funksion të arritjes e andrës të gjithë shqiptarve për të bërë Shqiprin antare të bashkimit e Europian.